I haroi vitet kur Robert Berisha na befason me deklaratën për Elvanën, i është rritur mendja. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Robert Berisha ka befasuar me deklaratën që ka parë së fundmi për Elvana Gjatën. Roberti po fliste me Bardin për bashkëpunimin që sapo ka sjell me Elvanën, kur komentoi një rast që kishte takuar këngëtaren në një klub ku ka performuar. Elvana është artiste edhe pse i është rritur mendja. Ku janë ato vite që kemi ngrënë dhe kemi pirë në një hotel dhe kemi udhëtuar me një autobus me një makinë? Humbën, por është një artiste mirë, tha ai, duke i referuar takimit të fundit me të. Moderatori la të nuk kuptoi me reagimin e tij se këngëtari ar sjell shumë ftohtë ndaj tij. Kujtojmë që Elvana po shion aktualisht suksesin e këngëve më të fundit. Bëhet fjalë për këngën solo Paolo dhe për duetin e fundit me Bardin dhe DJ Gimin. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.